Ndaj, jam i mbushur me entuziazëm, sepse entuziazëm, shpresë, besim tek ndryshimi, shoh në sytë e çdo kujt që takoj, të nënave, për fëmijët e tyre, të baballarëve që kërkojnë siguri për të ardhmen e familjeve të tyre. Ndaj uftoj që këtë energji të jashtëzakonshme ta konsiderojmë të pakufi, t'i hapim e t'i zgjerojmë radhët e bashkimit për ndryshim të aleancës së fitore së gjithë Shqipërisë dhe gjithë shqiptarëve. E të mirëpresim aty të gjithë vëllezërit e motrat tona, të cilët presin me pa durim ndryshimin e vërtet për çdo shqiptar. Kudo në këto ditë e në këto javë të jashtëzakonshme takoj nëna të shqetësuara për fatin e fëmijëve të tyre, që janë apo që duan të largohen, e të tjera me sytë mbushura me lot nga fëmijët e larguar në emigracion për shkak të 8 viteve dështim, 8 viteve premtimet pambajtura, 8 viteve të mbushura me gënjeshtra. Te Pelena nuk i duron gënjeshtrat, për Meti dhe Këlqyra me Maliaj nuk i duroj gënjeshtrat. Këto treva krenare që kam prodhuar, figurat më historike, si Ali Pasha e vëllezrit Frashëri, nuk mund pranojnë 8 vjet gënjeshtra dhe pastaj të njëjtin dështim të trokas për herë të tretë në dyert e punëtorëve, e bujqve, e banorëve të Teperenës me Maliajt, Këlqyrës dhe Përmetit. Por ai që ju la 8 viteve numro, po vjen prap, po troket prap. Mos ja hapni derën të keqes për herë të tretë. Ai që nuk bëri asgjë për 8 vite, nuk bën dot më asgjë. Nënat që takoj duan shkollim dhe punësim për fëmijët e tyre. Baballarë duan vende pune të sigurta, paga më të larta. Fermerët duan subvencione mbështetje, siç marrin vëllezërit tanë në Kosovë apo në Maqedoninë e Veriut. Ju doni dhe meritoni që pasuria më e madhe në botë, uji, të jetë pasuri dhe bekim për familjet tuaja. Ja tek shtrihet Vjosa, Vjosa e bukur, një nga bukurit perlat e natyrës shqiptare, një nga perlat e mitologjisë, dhe ky burimi pa shteshëm uji duhet të kthehet një burim pasurie, duke bërë të mundur që Tepelena, me Maliaj, Këlqyra, Përmeti e gjithë kjo zonë të përfitoj nga turizmi, nga zhvillimi, nga mikpritja që është tradita juaj. Por nuk e harroj as Kurveleshin, ku 8 vite dështime, po thuj se i kanë zbrazur fshatrat. Fshatrat e Kurveleshit, ku janë po thuj se 90% e banorëve të larguar, për shkak të mungesës totale të mbështetjes. E di fare mirë, ju e dini një fare mirë, nga Bënça në Nivicën e Regjinë. E dini që bashkë e filluam rrugën
Sot po ju them, bashkë do të vazhdojmë deri në Borsh, rrugën e Bregut, që do ta lidh Tepelena dhe Kurveleshin me trevën e Bregut, e do të bëjt mundur që zemra e shqiptarisë, zemra e Labrisë, tjetë zemër e zhvillimit ekonomik dhe turizmit për çdo shqiptar. Sepse qeveria jon do tjetë qeveri e gjithë shqiptarve, vlezër dhe motra, zonja dhe zotri, 8 vite i ka lënë në balë të gjithë shqiptarët, i ka lënë në balë të djathtë e të majtë, ndaj dhe braktisin Tepelenën, Kurveleshin, shtëpitë e tyre, të djathtë e të majtë. Sot ju them, bashkohemi të gjithë bashkë për ndryshim, duke votuar aleancën për ndryshim, sepse nuk ka ndryshim pa e larguar atë që 8 vite e la Shqipërinë vend numro. Atë që për 8 vite nuk bëri asgjë, e nuk u kujtua për asgjë tjetër, përveç se thumba, batuta, arrogancë dhe tallje në kurriz të prindërve, në kurriz të fëmijëve, në kurriz të familjeve shqiptare. I them sot çdo shqiptari, unë do t'jem kryeministri i gjithë shqiptarëve pa dallime politike. Programi ynë, plani ynë i punës do të bëjt mundur zhvillimin ekonomik, punësimin, pagat, mbështetjen e fermerit shqiptar, që tjetë edhe ai kryenart dhe poka që i pëkëmbur nga ana financiare dhe ekonomike, sa vlezërit e tyre në Kosovë. Por që ndryshimi të bëhet i mundur, këtë e keni në dorë ju. Që ndryshimi të vi, duhet jemi bashkë për 25 prill e të votojmë numrin. Votoni numrin 9 për fëmijët tuaj, votoni numrin 9 për familjet tuaja, votoni numrin 9 për punësim, paga, pensione dhe dignitet, për ndryshimin e vërtet, votoni numrin. Sepse vetëm kështu do të bëjmë realitet shpresat tuaja për ndryshim, besimin tuaj pa lëkundur tek vetvetja, tek familjet dhe besimin atyre që është lëkundur nga 8 vite keq qeverisje. 8 vite vend numro e keqja troket prap në derë. A do t'ja hap Tepelena atere të keqes? 4 vjetë të tjera si këto që shkuan do t'jenë shkatrimtare për Shqipërinë, do t'jenë fatale për Tepelenën, për Kurveleshin. Nuk është zgjidhja që të sjellin punëtor nga Bangladeshi në Kurveleshin dhe Shqipërinë e zbrazur nga shqiptarët. Zgjidhja është të sjellim investimet në Tepelenë, në Kurvelesh, në Përmet, në Kërcyr, në Memalia, anë bashkë Shqipërisë, dhe ta mbajmë këtu rinin tonë të mrekullueshme. Ju drejtohem në veçanti ju, ish minator dhe minator në pension të zonës së Memaliajt, me të njëjtin mesazh që dhash nga Bulqiza, me të njëjtin mesazh që dhash nga Prenjasi, brenda 6 muajve të parë, statusi minatorit, statusi atyre që kanë kaluar jetën e tyre në tokë, përfshirë afro 14.000 pensionist minator, do të negociohet dhe do të miratohet nga qeveria e ndryshimit që do të votoni me 25 prill. Vlezër dhe motra, bashkë për ndryshim. Ky besim, ky entuziazm, kjo shpresë nuk do ndale deri me 25 prill. Ju ftoj minut pas minute ta vazhdojmë këtë maraton të shpresës, ta vazhdojmë krah për krah këtë marsh drejt ndryshimit.
për shpresën që ndizet e rindizet në zemrat e çdo familje shqiptare. Me 25 prill, votoni numrin për fëmijët e shqiptarëve, për të ardhmen e tyre, për dritën e syrit të prindërve shqiptar. Votoni numrin për t'i dhënë fund poshtrimit, derteve, halleve, varfrisë fermerëve shqiptar, për t'i sjellë ata në një hap me vëllezërit ta nga Kosova, me fermerët e Maqedonisë, për t'i bërë krenar për djesë të ballit, për t'i bërë të shijojnë pasurinë, për cilën punojnë nga mëngjesi deri në darkë. Votoni numrin për Shqipërinë drejt Europës, për hapjen e negociatave, për Shqipërinë antare të Bashkimit Evropian. Votoni numrin. Bashk për ndryshim. Votoni numrin. Shqipëria fiton. Fitore.